Vlora ka çelur zyrtarisht sezonin turistik 2024 dhe kanë qenë aktivitetet e ndryshme ato që kanë promovuar qytetin bregdetar pas një festivali sportiv është çelur Panairi Vlora Jon, Panairi Vlerave dhe pasurive që nga kulinaria, zejtaria deri te prezantimi trashëgimisë kulturore. Kreu i operatorëve turistik të jugut Vasil Bedinaj e quan të rëndësishëm eventin lokal si një promovues i vërtet i qytetit. Këtë vit shpresojmë të jetë më mirë, do t'ju uroja të gjithë qytetarët vlonjat që të keni sezon sa më të mbarë, se të gjithë jemi të lidhur me sezonin turistik, si operatorët dhe qytetarët. Besoj dhe shpresoj që do të kemi një sezon të mbarë. Sa më shumë larmi të ketë qelje sezonin turistik me panairit të tila, haqë më mirë është. Pjese e panairit zejtar përfaqësues të gastronomis dhe kulinaris shprehen duke vlerësuar panairin si një eksperiencë pozitive për bizneset e tyre. Si një zejtare vjetër, me titullin mjeshtër dhënë nga dhoma kombëtare zejtaris, dhe sjellim këtu për gjithë popullin dhe gjithë qytetin e Vlorës këto produkte artizanale që janë veshje tradicionale të qytetit të Vlorës. Janë të gjitha punime të cilat janë të punuara me dorë. Sa i rëndësishëm është një panair kështu lokal, të themi, për juve? Atëre, mendoj që shumë i rëndësishëm, duhet që të promovet një qikë më tepër, dhe neve duhet të kemi vëndin ton që t'i ekspozojmë sa më mirë dhe më dinjitos. Të huaj që janë në pushime këto ditë në qytetin bregdetar thonë se janë vizitor të panairit dhe pse janë tërhequr nga muzika dhe masiviteti i aktivitetit. Spain, Canary Islands. Jemi nga Spanja, prej ditësh kemi ardhur të pushojmë në Vlorë. Nuk dim gjë për panairin, por duket se janë gjëra të bukura. Po na pëlqen shumë Vlora dhe besoj do të vim prap. Sweden. Jemi nga Suedia, jemi me pushime këtu dhe erdhëm të shohim. Na pëlqen shumë Vlora, njerëzit dhe natyra, do të vim prap në Vlorë. Super cheering. Jemi nga Kina, nuk kemi provuar shijet këtu, por e vlerësojmë. Vlora që nga një mrekulli, do të kthehemi sërish patjetër. Panairi ka mbyllur siparin me koncertin e madh me këngëtar nga Vlora dhe Tirana, aktivitete këto që kanë çelur zyrtarisht sezonin 2024, dhe pse turistët kanë filluar plazhin që në muajin mars.